Komisariati i policisë Krujë në drejtimin e prokurorisë në vijim të punës për parandalimin e kultivimit të bimve narkotike në zbatim të masave të përcaktuara në kuadrë të operacionit Territori Pastër ka finalizuar operacionin e koduar Plant 4. Si rezultat, është arestuar shtetasi me inicialet R.G. 60 vjeç banues në Halil të Fush Krujës për veprën penale kultivim i bimve narkotike. Gjatë kontrolleve në vendin e quajtur Fusha e Mejdanit, është konstatuar një parcel me 4 ambiente të përshtatura për kultivimin, ku gjetën 80 bim të dyshuara si lëndë narkotike. Një pjesë e bimve u sekuestrua në cilësinë e provës materiale, ndërsa pjesa tjetër u asgjësua me anë të djegjes. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë për hetime të mëtejshme.